rover. Kështu që un po i tregoja gjithë planet që kishe menduar për të ardhmen tuaj. Pra, në mbrëmjen përpara këtij udhimi i thash që të dua. Edhe dua të martohemi bashkë. Flasim nesër, thoshte kjo. Okej. Ishte vonë, kështu që u larguam. Por të nesërmen do vinim në Tiranë dhe erdhëm në Land Rover. Tani në Land Rover në fakt ishin mush plot Land Rover me shok. Jo Land Rover të bukura siç janë sot. Ishin janë ato që shkojnë në përshatra. Ai Defender. Po. Edhe unë me Nikin ishim afër si zakonisht, e kupton, kështu që në atë Land Rover i tregoja unë si zemra ime kishte ndryshuar nga një shoqëri, unë do doja që të ishte një dashuri etj. Njësi romantike ka qenë Niki. Romantike, ne ishim në Land Rover. Grr, në mes të verës, babë, djerë. Nuk të përdojnë përgjigje, pastor, në moment. Duhet të mendojsh e të qetësojsh e në telefonit. Po, arritëm pasaj në Tiranë edhe ullëm e thashe me qëra fjalla, Niki, që me ndonë ti? Nuk e di. Nuk e di? Nuk e di, që do me thonë nuk e di? Nuk jam e sigur, tha, të ta mendoj pak... A, unë trombita. U shkënjeve, shkënjimi ishte jo bukur, për mua. Ishte jo për të. Ishte jo. Edhe Niki thot që kam parë ndryshimin tënd radikal në atë moment. Do më thonë ti u zbehe. Ra fytyrë, kështu. Ishte shumë i befasuar, ha? Sa zgjati kjo tronditja? Tre ditë, ajtë sa Jezusi në varë. Tre ditë, të magjishme. Pra ndaj duhet të them edhe djemve mos u dekurajon. Mos u dekurajon, po tre ditë, së shasë gjë. Për 25 vjetë e më shumë. Për një jetë të tërë, ja vlen të presë është tre ditë për ponë. Pastaj dasma kur ndodhi, kur u martua, ndodhi si pas planit të pastorit? Ndodhi pak. Po, maj të 97-ës. Jeni martuar në një vit shumë të vështirë. Ne po mendonim, po planifikonim që të martoheshim këtu. Por nga që ishte situatë e tilë, dy javë parë se të martoheshim, e bom planin vajtëm në Amerikë dhe u martuam. Aty ke të njerëzit të prindrit tuaj. Por interesante është që u martuam në ditën që kishim planifikuar. Pra, ndonë.